Balona e kuqe. Era ishte një vajzë e vogël që jetonte me gjyshen e saj në një qytet të vogël pranë detit. Çdo mëngjes, ato dilnin në shëtitje dhe Era mbante gjithmonë një balonë të kuqe në dorë, dhuratë nga nëna e saj, e cila kishte ndërruar jetë kur ajo ishte foshnjë. Një ditë, ndërsa lozte në park, era e fortë ia mori balonën nga dora. Ajo e ndoqi me vrap, por balona u ngjit lart dhe u zhduk mes reve. E pikëlluar, Era u kthye në shtëpi me lot në sy. Gjyshja e përqafoi dhe i tha. Ndoshta balona shkoi ta përshëndesë mamin tënd lart në qiell. Të nesërmen, kur dolën për shëtitje, në të njëjtin vend ku e humbi balonën, gjetën një tjetër balonë të kuqe, me një fije të artë dhe një shënim të vogël që shkruante. Jam gjithmonë me ty mos harro të buzëqesh. Era e shikoi gjyshen me sy të mëdhenj dhe buzëqeshi për herë të parë pas shumë ditësh. Që nga ajo ditë, ajo nuk e mbajti më balonën për dore, por e lëshonte në qiell, sa herë kishte diçka për t'i treguar mamasë.